këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mendja është e prirë që të mendoj negativisht, duke bërë kështu që këto gjëra të ndikojnë në jetën e secilit. Ndaj duhet që mendimet negative t'i largoni nga vetja dhe të mendoni gjëra të mira në mënyrë që t'ju shkojë jeta mirë. Ja, se cilat janë disa nga efektet që i shkaktojnë mendimet negative. Mendimet negative janë të prira për shkatërim, pasi ato kanë më shumë ndikim energjie se sa mendimet pozitive, duke bërë kështu që të ndihesh shumë keq dhe të dëshirosh të bërtasësh. Së dyti, ndikimi psikik që kanë mendimet negative në mendje janë të mëdha, duke rritur kolesterolin, duke shkatruar qendrën e trurit që ka lidhje me gjenin e njeriut, siç janë emocionet, si dhe shkatron disa nga pjesët kryesore të të mbajturit mend. Dhe së fundmi, mënyra se si ta thyeni këtë rreth të mendimeve është të merreni me ndonjë aktivitet që do t'u largojë mendjen. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.